Mbrëm pas mbyllje se vendvotimeve votimeve militantët partijak jam syn shtabeve të partive. Të gjithë festuan vetëm nga rezultatet preliminare, por militantët e BDI-s vazhduan traditën duke festuar me armë zjarë. Nga pamjet amatore shiet se të shtënat të automatikut AK-27 u shkrepën në Kumanov para shtabit të partis në mes të turmës e njerëzve por nga SPB Kumanov thonë se nuk ka pasur denoncime. Nga Ministria e Punëve të Bransh me se në Shkup dhe Tetov kanë proceduar rastet. Në sektorin e punëve të brendshme shkup, mbrëm në dërmjetorës e 21.15 dheri në ora 23 janë denoncuar dy raste me të shtëna armësh Rafal në Sheshin Skanderbeu dhe në lokacionin e Dyshan Gjikut. Ndërkaq, në sektorin e punëve të brendshme të tovë, përveshe fishek zjarave është raportuar edhe për të shtën amarm zjarri për të cilat policia poheton në rastet. Ekspertët e sigurisë kërkojnë përgjithsi nga krerët të partive politike dhe nga forësat e rendit. Duhet të paguaj dhe personi përgjegjës i partisë, do të thotë kreju i partisë, sepse ata janë organizatorë. Nëse ka kamera dhe vendin gjaris është në në video në bikqyrie ku mba e të bimi publik, prokuroria duhet i një cëjetim pasi bëhet fjal për vej për prenale por dorimi pa autorizuar i armave të zjarit në tubime publike. Praktika të regon se ne kemi pasur shumë rastet të të plagosërve apo të vrarëve nga plumba që janë shkrepur në rastet të tila. Si pas njeni 396 të kodit penal, armëmbajtja pa leje dënoët deri më tre vjetë burg dhe në raset kur armët janë luftarake, për të cilat nuk jepët asnjë loj leje. Dënime të rrinë deri në djetë vjetë burg. Festë të tilë ka pasur edhe në ciklet tjera zhëdhore, por asnjë nga raset deri më tani nuk është zbardhur.